Ένα σι είναι σι δούκανε. Πόρος είναι Αλληλεγγύη, κρύαμ. ρόβ, βρασκεία, την αντιμόησε, δημοσατά. Εκεί μη Και προτετούρ, διέτσι, πω και μόσα. βάλτε πέρα. Μόσα τρέν νουκ δούτ λεβίζεν, σι σε σε δεούρδουρ. Ας προτ μύρον του οι. Κού μόνετ κοντακτό εν πράγμα ειδούτ να δούετε. Προς δω γιατε νούμρι βρασκείς με νησίλ αντιμινιστρατίβε. Με ατεκιμόρεμα. Πω, με κρετάριν. Προς δω γιατε δω είμαι γάτι. Αζία. Duam nga ju që të ruani veten, të ruani njëri tjetrin, të mos dilni jashtë. Dhe çfarë do nevojë që të keni? Rim brama nga zona. Çfarë do nevojë që të keni do t'i bini telefonit. Nëse keni nevojë për të bërë një shërbim, për ilaçe, për gjë, na merrni telefon do vim që shërbej. Po bashkia është në çdo kohë në ndihmë në krah tuaj. I bini telefonit, do t'ju gjendemi në çdo kohë. Do të shohim punonjësin e bashkisë. Me një, për çfarë do nevojë të kemi? Doni që keni nevojë për të psonisur, do t'ju ofrojmë ne të dera. Edhe jemi në rregull. Për çdo gjë. Dakor? Çfarë do nevojë që të keni, ja ku e ke djalin për një psonisje apo një gjë se nuk do dilni, do të merrni telefon bash. Ruani veten, të ruani edhe tjerët, mos dilni, mos dilni. Ja, dalim në kongres të tillë, kemi. Mos dilni. Zdaj, ku të dalim me në të vëllit të zjarë, shtë të zjarë. Shumë, shumë. Ada me të ropë shtë të ndeni. Gjithë të mire. Mos dini i për jashtë. Jo, që ke kja brëna për rinë. Rini brënda, mos do dini. Brëna, ku dhe ki të vini, ku do vini. Për shdo rast, kontaktoni me bashkin. Ju jam e sëmur, jam e i të nëzami, jam e pension, në kam të qëtë. Këtë e nga jo të Afrikë. Mos dini, rini brënda. Ata ndatë më rinë. Kujdes, mos dini unë ati gjenën. Dhe për çdo gjë na kontaktoni me mashkull. Dhe ka grupe fune, kontaktoni për çdo gjë, për çdo problem. Faleminderit. Faleminderit. Do kontaktoj për çdo problem që keni dhe rrini brenda mos lëvizni. Mos vini jashtë. Keni kujdes. Higjienën, kujdesuni për veten, kontrolloni tension, çka keni pika të dobta. Faleminderit. Në rregull. Nuk jeni vetëm kontaktoni për çdo problem që hasni, kontaktoni me bashkinë.